Kur nuk është vjerra në shpi, me kunatën shumë mirë kalojmë. Si të vjen ajo, prishem. La haule wala kuvvete illa billah. Wallahi motër më besa nuk kam përgjigje. Më besa nuk kam përgjigje. Ma shumë e bona incizim si video vetëm me bashkëjetu me problemin e juj se nuk kam as çka me thonë. Alejkum selam rahmetullah. Bile, të them drejtën, ka herë sikur po më duket që a janë të vërteta këto sene a jo. Sikur po më duket që mos po shtohen bre, mos po janë tu i ndreq nusët, gjithë këtë zullum, gjithë këtë gazep prej vjehrave. Nga ana tjetër mu nuk më shkrujnë vjehrrat, apo ndoshta s'janë tu ditë ato të shkretat me hy në Instagram edhe me shkru, s'po di. Por, a ka kësi raste si, po, nuk du të them që ti je tu gënjy edhe ti je tu e ndreq muhabetin, jo, jo, por shumë, domethonë, jam aq i habitur sa no comment. Allah na përmirësoft neve si popull.